Rritet ndjeshëm numri i pasagjerëve në aeroportin e Rinasit, shtohen fluturimet me Britaninë e Madhe dhe me Gjermaninë, ndërsa Spanja konsiderohet surprizë. Kapitulli i parë që hapet në negociatat me Bashkimin Evropian është ai që lidhet me zgjedhjet, nuk ka progres nëse mungon vullneti politik. Përdorimi i pa kriterit teknologjisë po dëmton artikulimin tek fëmijët, mungon imagjinata e tyre, probleme edhe me shkrimin dhe me leximin. Bashkimi Evropian i bën thirrje liderëve të Kosovës dhe Serbisë të japin fund retorikës së luftës, të gjitha çështjet sfiduese të zgjidhen me dialog. Shëndetje të gjithëve dhe jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Aeroporti i Rinasit po përballet me një rritje të ndjeshme të numrit të udhëtarëve shqiptar dhe atyre të huaj. Peshën kryesore të fluturimeve e mban ende Italia fqinje, por janë shtuar ndjeshëm edhe udhëtimet nga Britania e Madhe dhe Gjermania, ndërsa surpriza është Spanja. Ky sezon veror po shënon një numër rekord të pasagjerëve nga aeroporti Nën Tereza të pahasur më parë. Të dhënat nga aviacioni civil tregojnë se gjatë muajit korrik ky numër arriti në 608.000, ndërsa gushti pritet të kulmojë në mbi 700.000 pasagjerë. Rritja e ndjeshme ka bërë që numri fluturimeve në një ditë në aeroport të arrijë nivelin rekord për dhe nga Rinasi. Kreu aviacionit civil Maksime Temaj në një intervistë për Vision Plus thotë se pritshmërit janë që këtë vit numri total të kalojë mbi 4.2 milion pasagjerë. Ne kemi kapur maksimumin këtë të hënë, ku kemi pasur brenda një dite 164 fluturime për dhe nga aeroporti Rinasit. Në korrik të 2022-shit, aeroporti Rinas ka përpunuar, ka mirëpritur dhe përpunuar 608.000 pasagjerë. Dhe ne presim, sepse historikisht gushti është muaj më i ngarkuar, ne presim që në muajin gusht do kapim rekordin historik të pasagjerëve në aeroport, për më tepër që sot aeroporti ofron shumë më tepër kapacitet. Ne nuk e dim sa mund tjetë, predikshën e jonë është të shkoj ke 710.000. Në nivel 6 mujori, ne kemi 29% më shumë pasagjerë se sa viti 2019, që ne gjithmonë i referojmë si viti më i mirë. Rritja ndjeshme e fluturimeve dhe destinacioneve ka sjell edhe një rikonfigurim të tregut. Italia vjen të dominojë, por me rënje krahasuar me vitet e mëparshme. Risia këtë vit është shtimi i pasagjerëve nga Anglia me rreth 9 fluturime në ditë. Në vitin 2017, 68% e fluturimeve kanë qenë për dhe nga Italia dhe vetëm 32% e tregut ishte në destinacione të tjera. Sot Italia vazhdon të ketë treg dominues, por pesha në tregun aviacionit ka rënë në 42%. Pra do të thotë sot Italia ka 42% treg, ndërkohë është rritur shumë tregu i Anglisë, është rritur shumë tregu i Gjermanisë, ku Gjermania ka mbi 20% të tregut, dhe do doja të thoja që këtë vit janë 450.000 bileta të shitura për dhe nga Anglia. Aktualisht, aeroporti Nën Tereza lidhet me 75 destinacione nga 49 që kishte në 2019, ndërsa vitin tjetër kjo shifër pritet të rritet me një shtim të fluturimeve nga Spanja, dhe shkak do t'jetë hapja hotelit më të madh në vend, Melia, në San Pietro Resort në Gjirin e Lalsit. Ne kemi pasi autoriteti aviacionit civil takim me këto tour operator, ato parashikojnë të kenë 3 fluturime në javë nga Lisbona dhe 3 fluturime në javë nga Madridi. Ndërkohë, unë di që edhe kompania aerore spanjolle kanë interes për Shqipërinë, sepse hotel Melia, që është një brand spanjoll i hotelit, i mirë njohur në treg, bëhet funksional diku në maj të 2023-shit. Dhe kuptohet që brand hotel sjellin tour operator, sjellin turist, sepse emri i hotelit se si hotelit nuk kanë se ku është një çaj. Aviacioni konsiderohet si treguesi më domethënës i turizmit. Sipas të dhënave nga shoqata e transportit ndërkombëtar Airor, 87% e pasagjerëve përdorin avionin për turizëm. Dhe javët e para të gushtit përkojnë me kohën kur numri i pasagjerëve që mbërrinë në vendin tonë me tragete dhe me automjete gjithashtu arrin kulmin. Në portin e Durrësit këtë të diel, numri tragedeve nga Italia arriti në 5 me 8.000 udhëtarë në total. Autoritetet po punojnë me 26 sportele për shmangen e radhëve. I njëti trend rezulton edhe në Kapshticë, prej 2 ditësh atje ka një fluks të lartë automjeteve që hyjnë në Shqipëri nga Greqia. Vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar në dogan rreth 7.500
persona, ndërkohë që 3600 të tjerë kanë udhëtuar drejt vendit fqinj. Autoritetet i kanë kërkuar palës greke një shtim të sporteleve, pasi në dy javët e ardhshme fluksi pritet të rritet. Kapitulli i parë që diskutohet me Bashkimin Evropian pas hapjes së negociatave është ai që lidhet me zgjedhjet, sundimin e ligjit dhe funksionimin e demokracisë. Kryetaria e Këshillit Kombëtar të Integrimit, Jorida Tabaku, thotë për Vision Plus se kjo është një sfidë që nuk mund të fitohet pa një vullnet politik. Për opozita nuk mund të ketë përparim në rrugën e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian pas zgjedhjeve lirë të ndershme. Kryetaria e Këshillit Kombëtar të Integrimit, Jorida Tabaku, shpjegon se grupi i parë i kapitujve që hapet e që për shkak të vështirësisë mbyllet i fundit, është grupi që përfshin nga shteti ligjor, tek lufta kundër korrupsionit, tenderat publik, e deri tek funksionimi demokracisë që lidhet drejt për drejt me zgjedhjet. Është kapitulli më sfidues, më i vështirë, por është i tillë sepse kërkon vullnet politik. Dhe për sa kohë ky vullnet politik do të mungoj, ose sa kohë ky vullnet politik do të anashkalohet për interesin e ditës ose për pushtetin e ditës, atëherë unë besoj që do të kemi vonesa për ta përfunduar të gjithë klasterin e parë, bashkësinë e parë të kapitujve që lidhet me këto element. Nga ana tjetër, Tabaku vë theksin se në këtë fazë të integrimit, Shqipëria nuk duhet të miratojë një ligj që bie në kundërshtim me BE-n, duke sjellë në vëmendje amnistinë fiskale për të cilën majoranca këmbgul sot ta kalojë në parlament. Çdo ligj që del duhet patjetër që të mos kemi luksin që të jetë në kundërshtim me BE-n, dhe këtu i referohem si shkeljes MSA-s që ka ndodhur rëndom me kontrata koncesionare dhe marrëveshje të tjera të qeverisë, po edhe me ligje si amnistia fiskale që është duke u diskutuar së fundmi. Sipas opozitës, pas konferencës së parë ndërqeveritare, qeveria duhet të kishte gati strategjinë për negocimin e secilit prej kapitujve. Duhet të kishte përgjigje konkrete për strukturat që do të menaxhojnë procesin. Duhet të kishte përzgjedhur ekspertët e teknicienët më të mirë që do të merren me integrimin në secilën ministri. E për këtë arsye, ngritja e krye negociatorit në nivelin e një ministri shteti për Partinë Demokratike është e pamjaftueshme. Është e pamjaftueshme. Ne kemi kritikuar që kur Ministria e Integrimit u mbyll, që qeveria shqiptare nuk e kishte luksin të mos ta kishte integrimin si prioritet. Ministria e Integrimit duhet jetë një ministri funksionale, e plot, me autoritet përgjegjësi, po dhe me mandat politik për të koordinuar këtë proces. Tabaku vënë në dukje se procesi integrimit nuk mund të ecë përpara pa opozitën. Ka nevojë për një debat të hapur me të gjitha forcat politike dhe jo një debat të mbyllur qeveritar. Procesi integrimit është proces kombëtar dhe duhet trajtuar si proces kombëtar. E vetmja strukturë ku opozita dhe majoranca ule në të njëjtën tryezë është Këshilli Kombëtar i Integrimit, por gjithë përfshirja dhe kompromisi duket i vështirë në këtë moment kur përplasja mes majorancës dhe opozitës është më e ashpër se asnjëherë më parë. Një person është plagosur me thik nga komshiu i ti pas një konflikti për motive pronësie. Ngjarja ndodhi mes ditën e kësaj të diele në qytetin e Korçës në afërsi të shkollës Demokracia. Mësohet se i plagosur është Rustem Beqiri. Policia mundi të arrestojë autorin e ngjarjes, Niko Priftin, i cili dyshohet se është me probleme të shëndetit mendor. Policia mori gjithashtu dëshmi të tjera për të zbardhur plotësisht këtë ngjarje. ...45-vjeçari plagosur mbrëmjen e së shtunës në Kuçovë rezulton të jetë një person me precedent penal. Ai është qëlluar me armë nga fqinji i tij pas një debati mes tyre që dyshohet se lindi për pazaret e drogës. Policia Beratit ka zbardhur ngjarjen e rënd ku mbeti plagosur 45-vjeçari Admir Bejo. Pas janë sekuestruar kamerat e sigurisë në afërsitë të zonës, hetuesit kanë zbuluar se i plagosuri ka qenë në banesën e fqinjit të tij, i cili është shpallur në kërkim si autori kryesor i plagosjes. Duket se mes dy personave ka patur një konflikt që ka shkuar deri në përdorimin e armëve të zjarrit. Fqinji 36 vjeçar ka qelluar me 6 plumba në drejtim të Bejos, dy prej të cilëve kanë kapur në pjesën e barkut. Nga ana tjetër dhe i plagosur i kanë nxjerrë armën e tij dhe ka qelluar me dy plumba mbi autorin, por ai ka shpëtuar.
Me njëherë Admir Bejo ka dal nga banesa autorit dhe ka ecur për disa metra, derisa është rrëzuar në tokë, ku me pas është gjetur nga kalimtaret që lajmëruan policinë. Ende nuk dihet arsyeja e sherrit mes autorit dhe të plagosurit, ky i fundit njihet në zonë si përdorues i lëndëve narkotike dhe merrte para borxh nga njerëz të ndryshëm. Jo vetëm kaq, por Bejo ka qenë i dënuar më herët pasi në vitin 2007 së bashku me vëllain e tij tentuan të vrisnin dy persona. 45 vjeçari pasi mori ndihmën e parë në Berat, u dërgua në Tiranë në spitalin e traumës për shkak të gjendjes shëndetësore. Policia Elbasanit ka arrestuar tre të rinj, pasi përmes dhunës dhe kërcënimit me armë i kanë marrë një 20 vjeçari një shumë prej 2000 eurosh. Sipas policisë lokale, të arrestuarit janë Dervish Rusta, Elidon Bosko dhe Francesco Çengeli. Debati mes tyre nisi pasi 20 vjeçari kishte postuar në rrjetet sociale automjetin e njërit prej të arrestuarve e për të cilin autorët i kërkuan atij shumën e parave. Gjatë kontrollit në banesë, policia gjeti 10 doza me kanabis, 2 peshore, një radio marse, si dhe 2 automjete. Ndërkohë janë në procedim penal edhe 3 persona të tjerë për moskallëzim të krimit. Dhjetra banorë të Bregut në jug kundërshtuan një vendim të qeverisë i cili sipas tyre shpallëzon të mbrojtur natyrore hapësirën për rreth Porto Palermos. Ata pretendojnë se po ju mohohet e drejta e pronës për t'ua dhënë sipas tyre oligarkëve. Pronar të shumë të zonës e Porto Palermos, drejtues të organizatave të bregut si dhe përfaqësues politik të minoritetit grek në Shqipëri, zhvilluan mbrëmjen e së shtunës një protest kundër vendimit të qeverisë që sipas tyre shpallëzon nga gjiri i Llamanit në hyrje të shqiparojit zonë të mbrojtur natyrore. Duke folur në Shqip dhe Greqisht, protestuesit thanë se pas këtij vendimi, fshihet një marrëveshje e fshehtë me oligarkët të cilët po gllabërojnë me të gjitha format tokat e himariotëve. VKM-ja e 29 korikut 2022 që shpallë zonën e Porto Palermos dhe Llamanit, zonë detare dhe bregdetare, zonë e mbrojtur, funcionojnë rreth 200 familje himariote në pronat e tyre, është një VKM antiligjore. Në fillim duhet të mbrojmë jetën tonë, pastaj të kërkojmë të drejta tona, por pronat tona që na i braktisin, që na i rëmbejnë, për detin që na i kanë zaptuar dhe e përdorin vetëm Benjaminët e këtij pushteti. Por ky i ka kaluar të gjitha normat, i ka kaluar të gjitha edhe sot, ju s'kini parë dot asgjë akoma. Atëre, cila është kjo fjalë që e shpret kryeministri shqiptar, edhe sot që s'kemi parë dot asgjë akoma. Atëre, çfarë do të na marri, të na ka dhënë shkelmin në fyt, pronat tona i merr. Dy përfaqësues të minoritetit grek, Vangel Dule dhe Freddy Bejleri, thanë se çështja është adresuar edhe tek autoritetet e vendit fshinj, e po ashtu do të shkojë edhe në gjykatën ndërkombëtare. Ajo vetëse që është e sigurt se nuk është ndryshuar, por është intensifikuar më tej, është agresiviteti i qeverisë dhe i kryeministrit Rama në implementimin e projektit të vetëm strategjik të tij në gjithë bregun e Jonit, që nuk është tjetër, vetëse tjetërsimi i statusit pronësor. Të gjithë ne do të jemi të vendosur në të gjitha instanca, të gjitha niveleve, në mbrojtje të së drejtës së shenjtë të pronës. Protestuesit pretendojnë se pronat e tyre po u merren në mënyrë të paligjshme, duke shkelur edhe të drejtat kushtetuese. Shohim zhvillimet e tjera. Përdorimi i tepruarit celularit dhe i kompjuterit shkakton probleme në komunikimin e fëmijëve. Ekspertët vërejnë se ata shkruajnë me shkurtime, nuk shprehen dot lirshëm dhe u mungon edhe imagjinata. Lundrimi në internet dhe gjendrimi për një kohë relativisht të gjatë para ekranit të telefonit, kompjuterit apo iPadit poshton gjithnjë e më shumë problemet e fëmijëve në artikulim, shkrim, lexim dhe shprehje idesh. Ekspertja arsimit Rida Sina tregon se tashmë është një sfidë të merresh me fëmijët e epokës së teknologjisë, por edhe me prindërit që nuk i pranojnë lehtë problemet që dalin. Nuk shkruajnë më fjali të gjata, nuk kanë imagjinatën e zhvilluar, edhe fjalët ka vështirësi për të shkruar. Kur bëhen dy profesionistë pastaj që japin të njëjtin mendim, këtu është një çështje tjetër dhe prindi ka mundësi të zgjidhë që okay, kam nevojë për ndihmë, më ndihmo që fëmia ta kalojë.
Te kur shef avancimin e fëmijës është vetë prindi që vjen të të falenderon pastaj që ok, ne ja dolëm dhe shof rezultatet. Sa më pak tjetë e mundur qëndrimi para ekranit me fëmijët, se pëjtëshojmë drejt një rrugë që s'po i dim fundin. Logopedia Reonald Damaze shprej se ngërçi qëndron tek teknologjia. Ajo sqaron se nuk mungojnë rastet kur prindërit i drejtohen bluzave të bardha të shqetësuar për çrregullimet e fëmijëve të tyre në komunikim që kur janë 2 vjeç. Për çrregullimin e artikulimit na vijnë në moshat parashkollore ose shkollore, por për vonesa në të folur na vijnë prindër që në moshën 2 vjeç. Sapo e shohin që fëmia i tyre pas moshës 1 vjeçë gjysmë duhet fillojë fjalët e para, apo në moshën 2 vjeç ata e shikojnë që ai mund të ketë një ngjecje apo një vështirësi dhe vijnë dhe janë shumë të ndërgjegjësuar dhe kërkojnë ndihmë teknologjia të fëmijëve të vegjël. Është bërë një shkak shumë i madh i vonesave në të folur, i çrregullimit të artikulimit, i problemeve me të mësuarin, me vëmendje me ADHD-n dhe të tjera me radhë. Janë bërë pak asocial, por nuk ndikon vetëm te pjesa e socializimit, ndikon edhe te pjesa e të folur dhe komunikimit, sepse fëmia e zhvillon komunikimin në ambient. Edhe në Kosovë, mjekët logoped ngren alarmin për shtim të rasteve të fëmijëve që nuk shprehen e nuk shkruajn si më parë. Çdo ditë kur punojmë, shohim prindër që vinë, tregojmë për një problematik të caktuar dhe thonë vetë e pranojnë që po fëmija jem shikon 4 orë, 5 orë, 6 orë teknologjinë, ditë që në rritë jashtë mase shumë numri i këtyre raseve fëmijëve me probleme në artikulim dhe në probleme në lezim, në shkrim dhe në logaritje ose në përgjithësi në çrregullimin e të nxënë. Jo gjitha raset mund të evidentohen, për shkak që vetë dia në përgjithësi e popullatës tonë është ende ulët. Mjekët logoped apelojnë që fëmijët të mos ekspozohen shumë përpara pajisjeve teknologjike, të paktën deri në moshën 7-8 vjeçare, për të shmangur probleme me formimin e tyre personal, por edhe social. Nga e hëna e 15 gushtit, pra nga nesër, nis faza e dytë e regjistrimeve për në klasat e para dhe të dhjeta. Afati final do tjetë 25 gushti. Data të reja të regjistrimeve i njoftoi Ministri i Arsimit e Viskushi përmes një shënimi në rrjetet sociale. Prindërit këshillohen që ta kryejnë aplikimin në portalin e-Albania. Nëse do të ketë paqartësi, çdo person mund të shkojë në shkollë ku do të ketë një staf të dedikuar për të mbështetur prindrit. Ministra nënvizon gjithashtu se regjistrimet për vitin shkollor 2022-2023 do të jenë vetëm online dhe se pavarësisht paqartësive, asnjë nxënës nuk do të mbetet pa u regjistruar. Kadastra shtetërore mbylli procedurat për një pallat 10 katësh të braktisur vitin më parë nga ndërtuesi në Korçë. Tashmë banorët kanë duar certifikatat e pronësisë. Korça është qyteti që nuk ka më pallate të braktisura nga ndërtuesit. Agjencia e Kadastrës përfundoi procedurat e pronësisë së një objekti 10 katësh të ndërtuar që në vitin 2006 në qendër të qytetit. Përfitues janë banorët të cilët tashmë do të kenë dokumentin e pronësisë. Pasi marrin këtë dokumentin e legalizimit, vendimin e legalizimit, është një afat ligjor 30 ditor, ku se cili ka të drejt të ankohet për vendimin. Që nga mund të ketë pasaksi në vendim, mund të ketë jo nuk është 60 metra, për 62 metra, gjerat, më ke shkruar emrin nga bim, gjera të tila, dhe deri tek probleme me midis familjes. Me shaka them që jeni paftë ndërtoni pa leje, seriozisht them që bravo i qoftë që ky qytet vazhdon të ketë respektin maksimal për ligjin. Korça kishte dy pallate të braktisura nga investitorit, të cilët tashmë quhen të përfunduara. Ky qytet mban vendin e fundit për numrin e ndërtimeve pa leje. Ndërkohë më impret ky problem është në Tiranë ku ka më shumë objekte të braktisura, rreth 1000 pallate të tilla. Tirana ka hedhur një tjetër hap bashkëpunimi me qytetin e Tarantos në Itali. Gjatë vizitës në vendin fqinj, kryebashkiaku Velia nënshkroi dhe një dokument i cili hap rrugë binjakëzimit të dy qyteteve. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia ndodhet në Taranto të Italisë, ku është takuar me kreun e bashkisë Rinaldo Melucci, me të cilin ka nënshkruar një dokument mirëkuptimi, i cili do të çojë dy qytetet drejt një marrëveshje binjakëzimi. Dy kryebashkiakët zyrtarizuan këtë rrugëtim i cili tashmë ka kaluar nëpër disa etapa, siç është pjesëmarrja e përbashkët të Eurocities apo dhe sa i përket pritshmërive që ofrojnë lojrat mesdhetare.
Kemi shumë gjëra të përbashkëta, ndaj dhe duam që këto lidhje ndërmjet Puljas dhe Shqipërisë të forcohen edhe më tej me kompanitë tona, me të rinjtë tanë, të cilët do të dinë ndoshta të na çojnë drejt një objektivi të përbashkët në 2026-ën dhe lojrave mesdhetare të Tarantos. Ndaj jemi krenar të mirëpresim kryetarin e Bashkisë së Tiranës dhe të mund të ndërtojmë së bashku me të një rrugëtim që do të na çojë larg. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u shpreh se fakti që në Pulja jetojnë mira shqiptarë dhe anasjelltas i bën dy qytetet mjaft të lidhura. Në qytetin tim janë 25.000 italianë që punojnë dhe jetojnë me ne. Për gjatë 30 viteve kemi bërë hapa të mëdhenj. Ishim pothuajse Korea e Veriut e Europës dhe tani jemi një komb në zhvillim dhe kjo edhe me mbështetjen e vendeve mike siç është Italia, sepse është komplet gjë tjetër të kesh fqinjë që të sulmojnë. A i shtoi se marveshja që unë shkrua dhe binja gëzimi dëshmon se njerëzimi është lidhja më e rëndësishme nga të gjitha. Dhjetra të rinj nga vendi dhe nga rajoni ishin në pjesë e garës me kanoe dhe kajak që u zhvillua në Pogradec. Aktiviteti synon që të angazhoj sa më shumë rinin në sportet ujore. 50 garues nga Shqipëria dhe vendet e rajonit si Maqedonia e Veriut dhe Kosova janë bërë pjesë e garës sportive me kanoe dhe kajak në Pogradec. Këtë vit eventi vjen në kuadër të Tirana, kryeqytet i rinisë, duke përfshirë më shumë të rinj dhe grup mosha të ndryshme. Gara në liqen e para e këtij lloji në këto përmasa i shërben turizmit dhe po ashtu nxit të rinjt të marrin pjesë në sporte të ndryshme, duke i larguar nga rrjetet sociale. Për herë të parë neve zhvillojmë këtë kampionat me pjesëmarrjen e rreth 50 pjesëmarrësve që janë të rinj nga Struga, nga Tirana, nga Shkodra, nga Kosova dhe është një edicion që neve kemi traditë, dëshironim që të fokusoheshim përmes të titullit Tirana European Youth Capital, dëshironim të fokusoheshim jo vetëm në Tiranë, po edhe në gjithë qytetet e tjera të Shqipërisë, si thua që do japim një dorë të rinjve që mos të jenë ata që thuhet që janë gjithmonë apatik, që rrin vetëm në kafe, që rrin vetëm në rrjetet sociale, që fatkeqësisht marrin kohën më të madhe ton gjatë ditës së sotme, dhe kjo ishte një mundësi shumë e mirë, jo vetëm që ata të angazhohen me sporte të ndryshme ujore apo dhe hiking të ndryshme, por dhe një formë shumë e mirë e socializimit të tyre me të rinj bashkëmoshatar të trevave të tjera të rajonit tonë. Sportistët pjesëmarrës kanë pasur mundësi që krahas garave të njihen dhe me zonat historike të Pogradecit, pasi projekti ishte më i gjerë se sa thjesht një garë mes tyre. Kam 4 vite që merrem me sportin e kanoës, në Kosovë. Përshmirët e kanoës janë të mbaja, do mos të kne që është fillimi jonë kanoa. Në Pogradec është që është kanë regull. Qenë po kemë bo gara në liqenin e Ibit, vitë të vitë. Dhe aty kam pasë vendin e parë, po kemë bo gara me kanoa me të thjeshtë. Kanoa nuk është shumë i praktikuar tek vajzat, por sportistja nga Maqedonia e Veriut, e cila kishte 3 vite që merrej me këtë sport, tha se duhet të praktikohet edhe nga vajzat. Jam e lumtur që po marr pjesë këtu. Kam takuar njerëz mjaft të mirë. Un kam 3 vite që e praktikoj si sport dhe mendoj se edhe vajzat duhet ta bëjnë këtë gjë, sepse është sport vërtet i bukur. Për drejtuesit e turizmit dhe kulturës në Pogradec, ky kompeticion sportiv synon të zgjerohet nga viti në vit. Përballja e kombëtarës shqiptare në volejboll për meshkuj me zviceranët rezultoi në një dështim. Ekipi ynë humb poshtë në 3 sete, ndërkohë që sfida e fundit për eliminatorët europianët e ka me Rumaninë. Kombëtarja shqiptare e volejbollit të meshkujve humbi në ndeshjen e kthimit përballë zviceranëve. Kuqezinj zhvillua në aktin e 4 në kuadër të eliminatorëve të kampionatit evropian i vlefshëm për grupin G. Shqipëria luajti një ndeshje jo të mirë duke u mundur me 3 sete. Në aktin e parë kuqezit fituan vetëm një set me shifrat 25 dhe 23, por me rezultatin final 3-1 për zviceranët, të cilët në të dyja takimet treguan vendosmëri. Aventura e djemve të drejtuar nga Jani Melka nuk ishte as pak pozitive në këtë eliminatore, pasi janë mundur nga të gjitha ekipet që janë në grupin G, siç është Rumania dhe Bosnjë-Hercegovina, duke përfunduar të fundit në grup. Një nga lojtarët e ekipit kuqezi, Kristi Martiro, theksoi se gjendja e kuqezive nuk është as pak e mirë pasi një numër lojtarësh i mungojnë skuadrës për shkak të dëmtimeve.
Duket shumë e hidhur pak nga shifrat 3-0, po faktikisht e vërteta është që është një situatë për momentin jo fort e mirë për ekipin kombëtar, sepse siç e pat edhe vetë kemi shumë mungesa nga lojtarët titullar, të cilët nuk kanë qenë prezent në këtë aktivitet, plus që edhe fati keq do të thënë na ka shoqëruar përgjatë këtyre eliminatorëve me dëmtime, kemi pasur edhe shumë dëmtime. Megjithatë, jo për ta justifikuar, po niveli i Shqipërisë ky është, nëse nuk është ekipi i plot me të gjitha forcat, është shumë e vështirë të bësh ball skuadrave si Zvicra për më tepër, që është e para në grupin tonë dhe që lufton për kualifikimin direkt nëpërmjet vendit të parë. Megjithatë, na ka mbetur edhe një ndeshje me Rumaninë edhe shpresoj që të kemi një tjetër paraqitje, një tjetër fytyrë të provojmë, pse jo edhe pse për prestigj të japim më të mirën. Ndërkohë tekniku Melka u shprej pa kënaqur dhe tha se kombëtarja e volejbollit e meritoi këtë humbje. Pikëpari humbja ishte më së merituar sepse nga ana teknike do të thosha të gjithë elementet teknike nuk u bën në nivelin e duhur për të përballuar një ekip me disiplinë, me sistem siç ishte Zvicra. Duke parë dy setet e para që bëm në Zvicër, pavarësisht humbjeve që kishim dhe dëmtimeve që kishim me humbje, që kishim me Bosnjë dhe dëmtimeve, duke parë dy setet që bëm në Zvicër, u kriju ajo pozitiviteti që mund të bëjmë diçka në shpinë tonë. Kuqezi do të luajë edhe ndeshjen e fundit të këtyre eliminatorave përballë Rumanisë, duke pretenduar për ta mbyllur denjësisht me një rezultat pozitiv, dhe pse shpresat për të vazhduar më tej këtë aventurë kanë përfunduar. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirëdakofshëm.